Në vijën e parë të luftës ndaj armikut të padukshëm janë duke luftuar paralelisht mjekët dhe punonjësit e policisë. Klata Kabashi prej vitesh është pjesë e drejtorisë vendore të policisë së Elbasanit. Pasioni për të shërbyer qytetarëve është një nga nxitjet që e ka shtyr Klatën të veshë uniformën blu e çdo ditë të jetë në terren për të vendosur rendin. Çdo ditë ajo përshkon rrugën nga fshati i saj lindjes, shtërmeni për të ardhur në punë. Fillimi dhe marrja e punës ka ndryshuar disi nga ajo e mëparshmja, shprehet Klada. Pasi tashmë sa po futet në ambientet e policisë, puna e parë që kryen është dezinfektimi i duarve, vendosja e maskës dhe dorezave, si dhe marrja e detyrave të reja, që kanë të bëjnë me masat që ka marrë policia në ruajtjen e qytetarëve ndaj koronavirus. Ndryshimi është tani sepse ne jemi më shumë të fokusuar tek pjesa e mbrojtjes së jetëve, sepse edhe nuk e kemi, gjithashtu nuk e kemi lënë pas dore dhe luftimin e krimit, por sot për sot jemi më të ngarkuar tek pjesa e mbrojtjes së jetëve, këshillimi i qytetarëve. Të jesh një punonjës policie është një sakrificë. Policia e shtetit, ne si patrullë e përgjithshme, kur në vendin tonë dhe në të gjithë botën jemi në gatishmëri të plotë për mbrojtjen dhe sigurimin e jetës të qytetarëve, duke i këshilluar dhe duke i dhënur këshillat sa më të nevojshme për parandalimin e COVID-19. Sigurisht që ka, pasi neve siç bëjmë qytetarë ruajtje e distancave, gjithashtu kemi edhe me midis kolegëve. Në momentin që neve kemi dhe shoqërimin e ndonjë konflikti apo verifikimi i personave në mjet, ne më njëherë më pasi mbarojmë, bëjmë dhe disinfektimin e mjetit. Të jesh punonjës policie është një sakrificë, sidomos kur vendi ynë është në gatishmëri për mbrojtjen dhe sigurinë e qytetarëve. Krahas ruajtjes së jetës së qytetarëve, ne duhet të mbrojmë edhe veten dhe familjen tonë, dhe kjo vlen duke ruajtur distancën, si ndaj qytetarëve, por edhe ndaj kolegëve, thekson Kleada. E shtysa gjithë kësaj ka qenë afrimiteti me qytetarët. Pasi e më afër tyre, i ndihmon, i këshillon nëse ka nevojë dhe ajo të jep një lloj kënaqësie më ndryshe se sa ti jesh në zyrë. Pa tjetër që ka qelluar, na kanë kërkuar ndihmë, kur edhe i kemi shoqëruar në banesën e tyre, edhe na kanë falendëruar për këtë pjesë, pasi e shikojnë si diçka mbështetëse tek neve, dhe më thënë diçka pozitive. Klada është një nga ato të pakta vajzat të cilat nuk kanë pranuar të qëndrojnë në zyrë, por ka zgjedhur sektorin më të vështirë, atë të patrullimit të përgjithshëm. Ajo thotë se shtysa ka qenë afrimiteti me qytetarët, duke ndihmuar, këshilluar në rast se ka nevojë. Ndjenjat tona me qytetarët na kanë kuptuar. Me këtë rast duhet dhe t'i falenderojmë pasi na kanë lehtësuar deri diku punën, duke zbatuar orarin e lëvizjes, duke mbajtur distancat, masat mbrojtëse. Por na u dashur edhe në raste të tilla kur na u dash ndërhyrja jonë, duke plotësuar dhe masën administrative të aktit normativ. Se qytetarëve mirë kuptojnë këtë pjesë, pasi janë të vedishme që e kanë thyer rregullin, por ka dhe pas raste që të cilën nuk e kanë pritur mirë. Krahas luftës me krimin, Kleada ka dhe një thirrje për të gjithë qytetarët, duke i këshilluar edhe atyre që të mos shkelin urdhëresat në zbatimin e orareve të përcaktuara për kohën e karantinës, por të qëndrojnë të sigurt në shtëpi dhe në këtë mënyrë do t'i ndihmojnë të gjithë.